Është shoqëruar me debatë mbledhje e kësaj pasdite në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku Klement Zguri në moment të fundit ka kërkuar hapjen e kutive të votimit për të numruar edhe një herë votat për të nxjerrë shifrat e sakta të pjesëmarrjes. Kjo kërkesë u quajtur nga nënkryetari Denar Biba si një mënyrë për të hedhur në erë procesin zgjedhor të 30 qershorit. Në nisje të mbledhjes, Zguri paraqiti para anëtarëve një propozim tjetër, por në moment të fundit Biba tha sekretari ndryshoi propozimin pasi erdhi një mesazh nga Gazmend Bardhi, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Po pra dhe do ta hedh në votë se nuk do ta bëj vetë, jo. Un jam i qartë. I pra, e kuptoj. Un jam i qartë që nuk e bëj dot vetë. Un po ja u kërkoj juve dhe me që ma kërkove të thash. Referenca ligjore është e gabuar se është kryesisht. Thoni ju. Po kryesisht thash, propozimi im ishte për kryesisht. Dhe deshe juaj. Po imja më e imja se nuk thashë se jotja. E imja. Kush është dakord për të hapur kutitë e votimit dhe për të marrë? Jo. Po, proces verbalet. Për të hedhur zgjedhjet në erë. Jo. Të fala gati. Ti duhet ta, duhet ta tregosh që vazhdosh palose deri në fund. Ti nuk e doje këtë proces. Nuk e do as në këtë moment. Po. Në këtë pikë çfarë do të bësh çdo gjë për ta sabotuar? E gjykoje në moral, Klement, nuk është çështje nene ti gjen Gazbardi ty, unë të flas moralisht, nuk ka lidhje me kë. Kërkesa e Zgurit u rrëzua nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me 4 vota kundër dhe 1 pro, ndërsa në bazë të rëndit të ditës u miratua në rezultatet e zgjedhjeve të 30 qershorit për bashkitë Elbasanit dhe Lushnjës, duke certifikuar kështu rezultatin për këtë njësi administrative pa votën e Zgurit.